Edicione tjera, banorët veç e din peshën që e ka, edhe që to nështë edhe ka ndrua, a ka qenë që kjo rahati ajo, që se keni dit bash çka po ndodh, a ka qenë befasi ajo viraliteti juj, sepse edhe sot ju jeni rikthy ma të fuqishëm se cili, se sa që keni qenë në karrierat e juja. Unë gjithmonë e kom thonë edhe thëmë, edhe gjithmonë kom e thonë, mas pari duhet me falëndru Klan Kosovën, Big Brother VIP Kosovën, produksionin që kanë qenë me neve të paktën me mu, ma mirë me thonë, shumë korrekt. Edhe jam shumë falëndru se Big Brother nuk është qëllim, po është nisje e një qëllimi të madh në jetë. Kështu që për qatë arsye ti duhet me ditë për me shfrytëzu këtë format. A po din me shfrytëzu këtë format? Jo, besëm që jo. Pse? Për shkak se tash nëse na në edicion të parë kemi hy, edhe për një mes kemi di që ka më ndodhë, ose çka po ndodhë, ta tjetër e kam pak ma lehtë se e kanë di që ka ndodhë në parin, ose ta tretit në dytin, e kështu me radhë. Qysh do këtë harmonia banorëve mrena, se në shatë në edicioni ju i ka pas ma shumë emra të përveçëm. Po, sepse ishim të folë një temë krejt tjetër, Po. për dalë pastaj edhe Klaramania. Faleminderit. Po tash me thonë drejtën, se më hupi tash ajo çka deshta me thonë kështu taman. Po, okej. Banorët, qërë është punë disponimi. Apo kupton se tash për shembull je mas miri në botë edhe në moment tap të kujtohet një person, një diçka, edhe e të kap një Çka mundën me mërzi. përfitu që ta banor masi dalin? Çka ke përfitu ti konkretisht? Nëse din me shfrytëzu formatin Big Brother, do të thonë që të shikoshmëri, se ka prej shumë njerëzve që thonë, a din, aty ka kështu e ka kështu, jo. Mas pari do të mja marrë anë pozitive të formatit, shikoshmërinë e madhe. Do me thonë, ka shumë nana amvise që para dite për shembull e shikojnë o deri të flajnë. Do me thonë, e këshyrin edhe qysh po flanë. Shumë e vërtet. Merri ti anë pozitive të formatit, shfrytëzoj në maksimum. Nëse je këngëtar, këno ma shumë, kallzo për karrierën. Nëse je artist, kallzo pak për bagazhin që ki artistik. Mjek, ka çka do të qoftë, do të thonë ki shumë tema që mundesh mi trajtu. Patjetër që do të mi bë edhe debatet. Po a din, nuk ka nevojë me eskalu. Se duhet pak edhe me urujt se Big Brother nuk është se aty përfundon jeta. Për shembull, e kemi Dolqen që as emrin e vërtet se ka tregu kur ose asnjë detaj çka bën, ose Ju e kam pyet bile sa kur ke në emision të shoqit, ta e kom pyet, bagi, kom bo pyetje për jetën ta, po veç i ka skep gjithmonë, nuk ka dashur asnjë detaj me dhon kur. Do këtë diturie e ka. A e shen ndo një banor me mentalitetin e fituesit, sepse dje e diskutun që shumica e flasin se si kanë ardhur me i kap disa reklama ose nuk kanë ndonjë plan jashtë, edhe veç te e ceke që duhet me pas. Po në fitues kërkush nuk e kemi dëgju të paktën duke thonë ko marrë me fitu patjetër, që ka pas plot banorë që gjatë krejt ditës e kanë thonë unë kom me fitu, unë jam fituesi. Unë e shoh fituesin, patjetër që e shoh se prap masi veç jam kanë mbrana i di dhe desene kështu brendshme. Eksperiencës atje. Po edhe për mu Londrimi është fitues, për shkak se e shoh një djalë që ka shpirt artisti, do më thonë, nuk i di a e dini për ndryshe që unë jam ai sebepi që ai ka hi brenda aty. Ah, nice. Apo? Po. Pse e unë nuk ke pa kom njoft. Londrimin si adekuat për këtë lojë? Po, Me qenë si kështu. sebepi. E tregoj në momentin kur më taku që më mujt me kuptu. Do më thonë, na kemi qenë verës me një vend që s'pja përmeni emrin të përbashkët aty, edhe kemi qenë si afër me tavolina, edhe ke një moment diçka me një karrika është e lirë, po e lirë, tha, pe shfrytëzoj rastin, tha me të përgëzu, tha për Big Brother, tha që ke qenë shumë i mirë, tha des për me imrana. Oh, Jeni njoft, do me thonë, ma. Besëm që jo. Thash, apo, apo, dhe më do ky interesant, një veshje bukur, thash, garant naj model. Si përshtypje e parë. Thash, po mirë, thash, adin, nuk i dihet jetës. Besëm, tha, des për me i Big Brother. Thash, a je i sigurt? Tha, po shumë. Je i sigurt? Po shumë. Ama dorën, ka qenë Alaudini dhe Liberta Afër. njëjtin vend. Wow! Si e një mirë, thash, janë një kandidat për edicionin e katërt. Ta pas ka po hajrin ty edhe Brazili, Artan. Sidomos na që Jo, kemi veç qesh me të krejt kohën. Pas kemi u bo Vedati i Big Brotherave, ai që kënë famë shumë futbolera, ti banor të Bigut. Unë i determinoj Po, e fituesin. kanë tregu, E kanë tregu tregu, a? ngjarjen ai. Veç se Se kemi s'ma ka përmend emrin. Dëgju, a jo, okej, Po se është kemi aty dëgju. edhe video, dhe më thonë. Kështu që, jo tash pse ka thonë ato se.